vullneti im është që Çairin t'ja kthejmë, të rilindë Çairi, t'ja kthejmë fëtyrën e vërtet, edhe njëherit t'ja kthejmë dinjitetin dhe krenarinë të gjithë qytetarëve të Çairit, duke u nisur nga fakti se ne jemi koshien dhe jemi ato të cilët ditë për ditë takohemi dhe ballafaqohemi me problemet të shumta të cilët qytetarët e Çairit ballafaqohen në çdo sferë, qofshin në sferën e infrastrukturës rrugore, qofshin në sferën e kanalizimit e kështu me radhë.